Beteja me pandeminë COVID-19 në Kosovë mbetet ndër më të vështirat në rajon. Këtë të premte, fatmirësisht, ka një rënie të numrit të viktimave, por numri të infektuarve dhe pacientëve që po trajtohen me oksigjeno-terapi vazhdon të jetë i lartë. Tre pacientë kanë humbur jetën dhe 181 raste të reja janë konfirmuar pozitiv. Drejtori I Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, Naser Ramadani, kërkoi ashpërsim të masave nëse ato nuk respektohen. Gjatë 24 orëve të fundit, në laboratorët e mikrobiologjisë molekulare, në Institutin Kombëtar të Shëndetësisë Publike, me metodën Real Time PCAR, janë testuar gjithsejt 463 mostra të marra nga SSKUK-ja dhe gjurmimi I kontakteve të rasteve në teren, për cilave rezultojnë 181 raste pozitive. Numri total I rasteve pozitive në Kosovë është 9869 raste, prej 39741 persona të dyshim në virusin SARS-CoV-2. Me gjithsejt 303 raste të vdekjeve, cilat kanë pasur edhe sëmundje tjera shoqëruese. Ministri I Shëndetësisë Armend Zemaj deklaroi se nga java e ardhshme pritet të nisin punën 33 laborator privat, të cilët janë licencuar për të kryer testet për COVID-19 dhe gjithashtu do të punësohen 350 mjek më shumë. Bordi I licencimit ka shqyrtuar 37 aplikacione, prej të cilave 33 I kanë plotësuar kushtet dhe mund të fillojnë me testime që nga java e ardhshme. Prej tyre 31 institucione janë që ofrojnë testime serologjike, laborator biokimik, hematologjik dhe ambulanca alergologjike me imunologji klinike. Dhe dy janë laborator të mikrobiologjisë molekulare klinike që do të ofrojnë testime molekulare të cilat jeni të njohë RT-PCR. Drejtori I Shërbimit Spitalor Klinik Universitar, Valbon Krasniqi, tha se gjendja shëndetësore e pacientëve që janë të shtruar në spital është jashtëzakonisht e rënduar.